Ambasadori i Britanisëm Amerikan në Serbi, Kylie Scott, ka shprehur bindjen se emrimi i të dërguarit të posaçëm për Ballkanin Perëndimor nga ana e sekretarit të shtetit Mike Pompeo ka për të qenë një vendim i suksesshëm. Matthew Palmer e njeh shumë mirë rajonin serbin, por edhe problemin e Kosovës, ndaj mendoj se është person ideal për të kontribuar për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Ka deklaruar diplomati amerikan. Pyetje se si e komenton zërat se thjesht është e pamundur që një fuqi botërore si Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk ja doli të gjejë mënyrë për të detyruar pushtetin kosovar të heqë tarifat për mallrat serb, që është edhe pengesë kryesore për vazhdimin e dialogut Beograd-Prishtinë. Ambasadori Scott i është përgjigjur duke rikujtuar qëndrimin amerikan se Kosova është një shtet sovran. Ata të cilët flasin kështu thjesht nuk mund ta pranojnë se Kosova është një vend i pavarur dhe sovran. Ne nuk mund ta detyrojmë as Kosovën, as Serbinë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë këtu si partneri i cili mbështet procesin e normalizimit të marrëdhënieve midis Beogradit dhe Prishtinës dhe do të bëj çmos për të trimëruar e do t'ju mundsoj të dyja palëve për arritjen e marrëveshjes. Kjo është me interes për popullin në Serbi dhe në Kosovë, por edhe në interes të gjithë rajonit, të Bashkimit Evropian edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Diplomati amerikan me këtë rast rifekson mesazhin e shtëpisë së bardhë se dëshiron heqjen e tarifave me qëllim të rifillimit të dialogut me Beogradin. Tani është me rëndësi që Prishtina të fitojë qeverinë e re, të hiqen tarifat për mallrat nga Serbia dhe Bosnia e Hercegovina dhe që dialogu të vazhdojë. Ka thënë për portalin Serb Kurir, ambasadori i Britanisëm Amerikan në Beograd.